Leo Rozego. Hyseni, topi drejt zonës, tre lojtarë. 77-shi shpëtoi në fund 74-shin. Ferun Ekeli, krahas që barazoi ndaj Malishevës në fund të takimit me Armen Gashin, regjistroi pikën e parë të sezonit 2024-2025 në Superligën e Kosovës në futboll. Ekipi nga Drenasi ishte duke humbur deri në minutën 101 pasi mysafirët ishin në hapësirë me golin e Agon Gjakës. Ky ishte barazimi vetëm i xhiros së 7, derisa të dielën u zhvillua edhe takimi në mes të Gjilanit dhe Prishtinës, ku vendasit fituan me rezultatin 2-1. Edhe rivalja e Skifterave, Drita, doli triumfuese nga kjo fundjavë, duke mposhtur Dugazinin me rezultatin 0-2 në klin, për të qenë ekipi vetëm mysafir që fiton 3 pikë këtë javë. Fitorën më të thellë arriti Ballkani, duke mposhtur Ferizajn 4-0 në shtëpi, ndërsa ekipi tjetër nga Tiranda, Suhareka, pësoi disfatën e parë sezonale nga Llapi 3-0. Legjenda së bashku me Intelektualet janë ekipet në formën më të lartë aktualisht, me 3 fitore radhazi, ndërsa ecurinë më negative e ka Ferizaj me 5 humbje resht. Pas xhiros së 4-t, ku ishin shënuar 21 gola, kjo xhiro ishte më produktivja me 14 realizime. Për këtë shifrë më së shumti kontriboi Ballkani, që edhe ka sulmin më të mirë në ligë me 13 gola, ndërsa mbrojtja më e fortë mbetet e Dritës me 3 gola të pësuara.